Një ndeshje e mirë doja thoja për nga dy ekipet. Problemi qëndron të ati se ne patëm probleme në mbrojtje, dhe me thënë konkretisht pranuam gola të vitushëm dhe të lejnë, kurse nga në tjetër nuk realizojmë disa rastet pastra. Dhe me thënë kështu mund të përkëfizojmë. Nuk është se nuk jam i knaqur me lojën për gjithsi. Luajtëm, krijuam, por gabuam si në mbrojtje ashtu edhe në sulm. Veçanërisht shqetësuese është se shumë lehtë pranojmë gola dhe në këtë aspekt duhet punojmë dhe duhet gjatë kësaj jave që kemi dispozicion të përmirësohemi. Ndoshta është edhe gjë e mirë që na ndodhi tani, mos na ndodh gjatë ndeshjeve zyrtare, por sot doja ta përkufizoj si një ndeshje ku ne gabuam në të dy anët e fushës, si në mbrojtje edhe ashtu edhe në sulm, nuk realizuam rastet pastra. Praktikisht me ndeshjen me Partizanin u kompletua seria 5 ndeshjeve kontrolluese të paraparë për këtë fazë përgatitore dhe faktikisht mbyllët faza përgatitore. Janë dy ditë lira, më pas kthehemi me vëmendje ka ndeshja e parë kualifikuese me Noën në UEFA Conference League. E shet gatshme skuadrën për të pritur duelin e parë në transfer në Armeni? Mendoj se jemi të gatshëm dhe ekipi ka punuar mirë dhe jemi të gatshëm që të t'japim maksimumin. Është pak problematike për shkak se kundërshtari është totalisht i ndryshuar, një skuadër e cila ka ofruar shumë futbollist, ka ndryshuar edhe trajner, por ne do mundohemi që të bëjmë maksimumin, të shikojmë punën tonë, ekipin tonë dhe të mundohemi nxjerrim rezultat pozitiv në ndeshjen e parë.